Antiterori shqiptar ka shpallur non grata një 30 vjeçar iranian, Daniel Kasrae, pasi konsiderohet si person me rrezikshmëri të lartë e që cënon sigurinë kombëtare. Ai është shpallur i padëshiruar nga ana e antiterrorit, pasi dyshohet se është rekrutuar nga Teherani me veprimtari agjenturore kundër muxhahedinëve të Mek, që jetojnë në vendin tonë në kampin e Manzës. Autoritetet shqiptare, konkretisht antiterrori, e kishin mbajtur prej kohësh në vëzhgim të riun e infiltruar nga inteligjenca iraniane. Ai pritet që të dëbohet në ditët në vijim, pasi është klasifikuar si person me rrezikshmëri për sigurinë e vendit. Kasrae do të dëbohet në Rom, pasi ka në shtetësinë italiane. Burime nga policia bëjnë me dije se antiterrori është duke hetuar dhe tre persona të tjerë, të cilët dyshohen si persona me rrezikshmëri të lartë. Kjo nuk është hera e parë që Shqipëria dëbon iranianët. Dhjetorin e vitit 2018, ambasadori i Iranit në Tiranë dhe një tjetër diplomat i ambasadës u dëbuan nga Shqipëria. Ministria e Jashtme njoftoi në atë kohë se dy diplomatët iranian u shpallën të padëshiruar, pasi dyshohet të jenë përfshirë në aktivitete që cënojnë sigurinë në vend. Nga Shqipëria janë dëbuar dhe janë shpallur persona non grata, rreth 80 persona të huaj për veprimtari të dyshimta.